Më Fevzi, ha? Ishte edhe pa besueshme një balenë në detin shqiptar do të Fevziu. Lajmi tashmë më parë kalon te Fevziu, po harron që Fevziu me rastin e paraqevis Simakut ishte ai që thjesht për i postim, domethënë. Mori rrjedh tjetër gjoja, gjithë historia, edhe doli Eltoni Liriani dhe e mor divën shqiptare e bëm divë botërore. Nga një person që lypte në rrugët e Amerikës, që flinte jashtë e pas tre, një këngëtare me meritat veçanta, e jashtëzakonshme në zërin e saj, me ato si çka ka bërë kontributin e saj, që ka çuar pesh gjithë shqiptarët me këngët. Shkon e merr Fevziu, tani merr dhe balenën, e merr nga ujërat e Greqisë, që e ka filmuar një helikopter dhe na thotë që është në ujërat shqiptar. Imagjino ka negociuar edhe me balenën. Unë do i lutesha në këtë situatë ku ndodhet bota, mbar globi që kanë nisur luftra nga më ndryshme në shtetet Irani tashmë me Izraelin, Palestina që ka qenë, Ukraina me Rusin, me shumë përplasje, Kina që pritet, e tjerë lloj trazirë që ka, edhe hapje kutive këtu në Shqipëri për sa i përket situatës Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, situata jo e qëndrueshme e motit dhe parashikimeve të yjeve. Do i lutesh Fevziu të vetë dorën në zemër dhe t'i thrasi, t'i uli të rrezë gjithë këto polemika, probleme, ngërçe, që e kanë situatën pisk, o Fevzi. Bëj diçka për këta vlla, se balena shkon e vjen në mos ke ujë shqiptar, që po na hyn në xhep ne që ka ardhur ke ujë shqiptar, do vjes, do vi më, dhe kjo është një nga ato bume turistike që jo vetëm 15 milion, 20 milion, 25 milion që po thyet rekord çdo vit që vjen thyet rekordi i turistëve, po thyet dhe rekordi i balenave që po vinë në Shqipëri. O Fevzi, falteje prezantimeve që bën ti, emisionit dhe fjalës tënde dhe ndershmërisë, punës së palodhur dhe pareshtur që bën ti nëpër botë, duke bërë atë PR-in, reklamimin e duhur për shqiptarët, Shqipërinë dhe për të çuar ekonominë shqiptare në maj të globit. Por lutem, se edhe bota është jo e qetë tashmë. Mendoje një herë, mendoje se je shumë i zgjuar. Bota, në bësh i kave gjysëm dhe një ujë mu. Një fanta po. Edhe gotë për Fevziu. Fevzi, përshëndes.